njerëz, njerëz të cilë përshëndesin ose për nderohen me kurtoazin një presidentit shtetit, po e din që këj ka fuqi me dhe me të falsifiku, ose po besohen që ka fuqi. A i ta shku një mesaj për telefonit tonë, ta që? Po i besohen që ka fuqi me të falsifiku ose nesa, po e kanë proven në qofë se është e vërtet ajo që po thët Zoti Lima që 7 vjetë majnë aty, ta ngrisin një herë një për korupcion e krim të organizun, ta heken ato ta ngrisin edhe një për krimet luftës në bajt më lisheves, ta mshelin edhe ato tjetërën, ta është krisë kje tjetëra. Ky, që e thamë rasjës, dhe të thaë që ta është duke i kontrolu segmentin e sigurisë dhe segmentin e drejtsisë në maksimum. Me cilët edhe u po... Në maksimum, në absolutisht në maksimum. Bilejt i thratë njerës, i thratë për, shiko, ta është, edhe aksionet këtu kur të merën për anë dhe legjë, ka njerë merën, nisen për ti. Po jo pësaj janë inë fërt për anë dhe legjë në këtë vanë, po për mi pasë nga që përshën për një mani ditë kur të bjenë dikush prej pushteti edhe të bjenë letra, hajde deklarohë që të pasuni, edhe hajde të këtë regon të imu, që është ke arriti me pas rogën dhe i vonë 1.200 euro ka qenë në rogën në qeveri, edhe ke jetu jetën një multimilioneri, është të lashe. Që është kanë thonë roga vogël për fitimi ma. Fitimi ma në qeveri. Që që ka me konë problem, edhe zëtë i tha që kështu duhet, jo zëtë i tha që, po shumë zëtëri i tha që të tilë, po tha që të tilë, kanë me pas problem një ditë, edhe duhet me majtë këtë pushtetë. Zëtë i Aradina.